Ministria e Shëndetësisë njoftoi se sot Instituti për Shëndet Publik ka regjistruar 16 pacientë të shëruar, prej tyre 7 janë nga Shkupi, 6 nga Kumanova, 2 nga Prilepi dhe 1 nga Velesi. Në klinikën për smundje infektive humbi jetën një pacient nga Shkupi, i hospitalizuar më 4 maj. Sot Instituti për Shëndet Publik regjistroi edhe një pacient të ndier nga Velesi, i cili ka qenë në spitalin 8 shtatori nga 15 prilli, thuhet në njoftimin e Ministrisë së Shëndetësisë. Sipas njoftimit, gjatë 24 orëve të fundit janë bërë 460 testime dhe janë vërtetuar 17 raste të reja me COVID-19. Prej rasteve të reja, 3 janë në Shkup, 2 në Kumanov, 3 në Prilep, 6 në Tetov, Veles 2 raste dhe Manastir 1 rast. Gjithsej, numri të diagnostifikuarve në Maqedoninë e Veriut është 1740, numri të shëruarve 1251, ndërsa numri të vdekurve 97. Momentalisht në Maqedoni ka 392 raste aktive me koronavirus.